si që kanë lëvizur dikur norvegjezët, që ishin ndër më të varfrit e këti kontinenti dhe sot hynë të më të pasurit, asaj batice po i afrohet fundi. Dhe koha e zbaticës, koha e uljes ikjeve dhe rritjes së kthimeve, po vjen, pak e nga pak. Unë dje takova Kristo Papër, një mjek, me një karierë mbreslënëse deri këtu në Londër, i cili ka dëshirë të kthehet, më tha duhet vitë kontriboj për Partinë Socialiste të 2030-ës. I thash me ndoj e mirë se qa po vendosë, se qfarë po lëmbrapa, sepse mund ndjehesh i zhgënjur. Politika është mision i vështirë për ata që e kuptojnë si shërbim dhe si sakrificë. Nuk kam qa me ndoj, tha. I kam arritur këtej ato që doja të arrija tani, çdo gjë është përsëritur të re në vendin tim, për vendin tim, po me të gjitha që të ndjehem gjallë, të ndjehem në dispozicion dhe të ndjehem i dobishëm për më shumë se sa kaq sa e mësuar të bëj. Unë jam realisht i inkurajuar që doktor Kristo, po jo vetëm ai, më shumë se 5 dje me vajza, ndërcilët dhe jo pak intelektual, si doktori. Ja Shqipëris, në Europë, në Amerikë, deputeti që duham dëshirën të nabashkohen. Ata dhe të gjithë shqiptarët, që nuk u dhishen nga mlefi, nuk u dhishen nga dasia, nuk u dhishen nga revanshi, e din mirë, e din shumë mirë, se pavarësisht të gjitha të metave, pavarësisht gjitha dopsive, pavarësisht gjitha gabimeve, Shqipëria e kësaj fazet i sorisaj ka vetëm shtetë bërse, Partinë Socialiste të Shqipërisë. Të tjerat janë dyqane, tezga të vjetra, tezga të reja, që shesin qëllyma fluturus të markës Sude, Rapushi dhe Biu që ju i mbani mund mirë. Janë po ata, janë Sudja me fytyrat ndryshme, Sudja e plakur që ulërin nga maja e palatit, apo Sudja e re që vjen vërdal duke takuar emigrant dhe duke thotë Shqipërinë e bëj unë. Ishte për këta, Shqipëria nuk do e bënde kur reformën në drejtësi. Të ishte për këta, Shqipëria nuk do të godiste do të kur korupcionin pa dallim ngjyrash. Dhe kur nuk do shikoni shqiptarët që një ministër apo një politikan i partisë mbështet të merë nga drejtësia, të hetoj, të gjykoj deri dhe të dënoj, sepse kur nuk e kam parë shqiptarët qysh nga krijimi i shtetit shqiptar, një ministër apo një politikan të lidhur me pushtetin e mëparshëm ose aktual që të përgjigjet para drejtësisë. Kur? Nuk po llogarisim këtu ministrat që pushkatonte Enver Hoxha me urdhër, po flasim për pushtetet ndara dhe përflasim për të zgjedhur nga populli që përpara ligjit janë të barabartë, njësoj si çdo zgjedhur. Të ishte për këta, Shqipëria s'do ulej dot kur si e barabartë në përtryezat dhe forumet më të larta ndërkombëtare. Të ishte për këta, Shqipëria nuk bëj kur histori ndërkombëtare suksesi me rritjen më të lartë turizmit në Europë. Të ishte për këta, Shqipëria nuk e priste dot kur të gjithë Europën në një samit, të pari një historinë e bashkimit Europian, jashtë bashkimit Europian në Tiranë. Të ishte për këta, Shqipëria se kryeson të kur ose bëhen, dhe ashtë nuk ulej dot kur në tryezën e këshillit sigurimit. Dhe të ishte për këta, Shqipëria nuk ishte shansë që të mikpriste, si që do të mikpres vitin tjetër,
samitin e Komunitetit Politik Europian, i cili u bën Britani. I cili u bën Britani këtë vit. Dhe si që erdhën në Londër, u dhejsi dhe gjitha demokracive të kontinentit, nga Spanja në Ukrainë, nga Britania në Turqi, do të vinë në Tiranë në gjysmën e parë të vitit ardhshëm. Po kur thonë futëm Shqipërinë në NATO, Shqipërinë në NATO e futën Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që samitin e NATO-s në Shqipëri do ta bëjmë të mundur ne, sepse e bën të mundur Shqipëria që ka fituar besim, ka fituar respekt, ka fituar reputacion ndërkombëtar, dhe të gjithë liderët e NATO-s do të vinë në Shqipëri në vitin 2027, ndërkohë që Shqipëria është nga anëtarët më të reja të NATO-s dhe ka vende anëtare që akoma nuk e kanë mikpritur një samit. Ky është dallimi. Tani, do t'ju lutesha shumë që askusht mos mendoj se unë po ju them që Shqipëria është bërë baçë me lule.